Vrasje me armë mes policisë dhe një grupi trafikantësh droge në lagjen Kusum Baba ka përfunduar me një polic të flagosur dhe 4 të arrestuar. Operacioni koduar me emrin Jeep u zhvillua mbrëmjen e Sejntes pas informacioneve që kishte policia se trafikantët do të bënin dorëzimin e mallit. Policia ka ndërhyr duke u përfitur trafikantëve të dorëzoheshin, por ata janë përgjigjur me armë. Për paso, një nga efektivët ka mbetur i plagosur në dorë. Por brenda pak minutave, policia ka mundur të arrestoj trafikantët. Ata janë Edison Begaj, 37 vjeç, Eraldo Metushi, 30 vjeç, Erion Çela, 32 vjeç dhe Gjergji Dervishi, 23 vjeç. Që të gjithë janë banues në Vlore, dy prej tyre të skeduar nga policia si trafikant droge. Në kërkim ndërkohë janë shpallur 3 persona të tjerë. Agentët sekuestruan dhe 50 kg drog marijuan të paketuar në formë çokolate, një sasi eurosh dhe disa telefonat celular. Janë bllokuar dhe dy makinat e trafikantëve.